Pse Ministria e Mbrojtjes dhe paneli i organit shqyrtues të prokurimit kanë heshtur për dyshimet e ngritura për falsifikim nga Benidona Plast për të fituar tenderin prej 9 milion euro të ushtrisë së Kosovës? Kur nuk e marrti përgjegjësim për këto pretendime, në kupton se ti don patjetër fituesi i shpallur me fitu kontratën. Kjo nuk është rasti, pra, kjo është me qëllime tjera. Si ka mundësi që prokurorja Merushe Lugiqi të mbyll rastin për falsifikim me shënim zyrtar me arsyetimin se lënda po trajtohet nga OSHP-ja? Domthoni ka dy përgjigje. Ose është qëllimisht është abuzu, ose mungesë dijes. Pse është iniciuar sërish hetimi për këtë rast? Pse po heshtin përgjegjësit dhe çfarë thon hulumtuesit e prokurimit publik dhe ekspertë fushës penale? Për të gjitha këto dhe më shumë, ndiqeni episodin e radhës të emisionit Justicia, të premten me 16 korrik në Radio Evropa e Lirë, Betimi për Drejtësi, si dhe në Radio Televizion 21 nga ora 19:30.